Kushtet e vështira ekonomike i detyrojnë të dalin për të siguruar jetesën, duke shitur buzë trotuareve. Por këtë të martë, policia bashkiake e Shkodrës u shkoi për t'i larguar. Që produkti i tyre të mos largohet, ata e mblodhen e u larguan vet, pa fort se kundërshti. Zyrtarët e bashkisë Shkodër thonë se shitësit ishin njoftuar më herët. Si shvere të re, një piesë e mire trotuar vjen të liruar vullnetarisht, por vazhdojnë komunikimi me qytetarët dhe me subjektit cilat në mënyrë të pa drejt i kanë zënë ato. Tani më, sfide bashkisë së drejtuar nga Bars Spahia është që të gjej vend këtyre shitësve, që ata të sigurojnë të ardhurat e familjes. Në Shkodër për llogaritet se janë rreth 1500 shitës ambulant, fermer dhe biznese që tregtonin në hapësirat publike.